Dumani për sëri. Kelmendi. I largohet topi. Shtrella. Gjithë një shtrella. Veliu. Premqi të Maliqi. Mentor Zhdrela. Selmani, pozicioni ti. Selmani e majte Selmani! 1-0! Më në fund zhblokohet rezultati, minuta 58. Shënon Llapi të nderuar shikues. E krijoi atë hapësirën Selmani, i cili pak më parë nuk qëlloi në portën e zbrazët. Dhe ja ta shënon në shtyllën e parë të portierit. Ndoshta ka mundur të intervenonte më mirë këto. Dhe ja Selmani shkon feston me bankën e tij dhe me trenerin Batatina. Shikoni edhe një herë të ndëruar shikues, e ka lënë aty Prençin. Dhe ja shikoni, ky është edhe goli i portierit, pak a shumë, ndoshta ka mundur të vendoset më mirë. Edhe Prençi u kalua shumë, në fakt Valto Zeçaj shumë let langa ranga loja,